Këto janë çështje të cilat për cilat unë nuk hesh dot. Ashtu siç Këshilli i lart i padrejtësisë dhe pasurisë, i Bujarni Shanit dhe i Gjingjonit nuk më mbyll dot gojën kurrë. Jo me një, po me një milion padi penale si kur bindaj meje. Të nëndë antarëve të këshillit lartë të pasurisë dhe padrejtësisë, pasuria e deklaruar në institucionet përkatëse, gjatë vitit 2015, të mbledhur bashkë, i shkon 5 miliard e 760 milion lekë. Këta miliarderë në KLD, që t'i mbledhësh bashkë, shkojnë 5 miliard e 760 milion lekë pasuri e deklaruar, kanë konsumuar një akt të pa precedent, duke kallëzuar penalisht, se kanë denoncuar publikisht një gjyqtar që ka konsumuar palishmëri në vlerësimin tim.